Përshëndetje miq, sot jemi në qytetin e Patosit dhe jemi për të shitur këtë objekt dy katësh. Jemi fiks fare 100 metra nga policia për ngjitur në qytetin e Patosit. Objekti është me certifikat pronësie, me gjitha dokumentat e duhura. Kemi pjesën poshtë të katit të parë, që është një pjesë magazine, e cila mund të përdoret për çdo lloj aktiviteti që ju dëshironi të bëni, servise e tjerë e tjerë. Magazina është mjaft e bollshme, sipërfaqja totale e objektit është 237 metro katror, bashkë me trollin. E ja të shikojmë dhe pjesën lartë të shtëpisë. Ju theksoj që kemi dhe një pus për ujë të pijshëm që është i mbuluar, por është aktiv. Kemi dritat në tre fazor që lidhen nga pjesa ku poshtë dhe që furnizon komplet objektin. Kemi shkallët nga jashtë. Atëherë, shtëpia lart në katë të dytë është e përbërë prej një ambienti dhomë pritje që është mjaft i bollshëm. Kemi tre dhoma gjumi dhe dy tualete. Shtëpia vetëm ato përfundimtaret ka tani, sepse është e ngritur dhe është gati. Kemi dhe pjesën e ballkonit. Këto janë pjesë të dhomave. Kemi dhe ballkonin tjetër. Shtëpia dhe objekti është i ndërtuar me materiale shumë cilësore, sepse është bërë, siç i themi ne, për të mbajtur vetë, por pronarët e shtëpisë dhe të objektit jetojnë jashtë shtetit edhe duan ta shesin. Atëherë, kjo është ambienti, siç ju thash, kemi pjesën poshtë që mund të përdoret për magazin, për çdo lloj aktiviteti që doni ta përdorni, lart keni shtëpinë. Shtëpia shitet okazion 100.000 euro, i padiskutueshëm. Për gjithë interesuarit na kontaktoni në telefonin si në rrjetet sociale. Ju përshëndes.